Kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Bejta priti në kabinetin e tij dy artistë të mëdhej të estradës mbar shqiptare, Sabri Fezullahu dhe Manjonën Albani. Në një atmosferë të ngrohtë vëllazërore, kryetari Bejta çmoi lart krijimtarinë e dy artisteve, duke thënë se varë për kushtimit në profesionin e tyre, ato janë bërë ambasador të denti kombit dhe shteteve që përfaqësojnë në këtë rast Shqipërisë dhe Kosovës. Bejta tha se kombi shqiptar tashmë është më unifikuar se kur, duke thënë se kufit administrativ me shteteve nuk mund të dajnë pjesëtare të një kombi kulture dhe gjuhe. Mysafiret shprehin konsiderata të larta për mikpritjen vëllazërore të bërë në komunën e Gostivarit.